miq, mirë se takohemi në këtë emision të radhës kushtuar muajit të bekuar të Ramazanit. Sot do të flasim për një shtyllë të Islamit, një shtyllë shumë e rëndësishme, e cila vjen në shprehje çdo ditë, të cilën ne praktikojmë çdo ditë. Pra tani më e kuptuat, bëhet fjalë për namazin si shtyllë e Islamit, për të kuptuar më shumë rreth rëndësisë dhe vlerës që ka ky ritual në jetën e besimtarit. Do të flasim sot me Hoxhën Enes Goga. Hoxh, mirëserdhë. Mirë se u gjete, faleminderit. Fillimisht, Hoxh, do donim pak të na flisni në fillim të këtij emisioni për rëndësinë e namazit. Bismillahirrahmanirrahim. Pas falënderimeve ndaj Allahut të Madhërisëm dhe salavateve ndaj pejgamberit alayhis salam, më lejoni që të shfrytëzoj studion tuaj, të lut Allahun e Madhërisëm që këtë muaj të bekuar të Ramazanit, me të cilin Allahu na nderoi edhe një herë që patëm rastin të përjetojmë edhe agjërimin e këtij muajit, edhe begatit në përgjithësi, lutemi që Allahu i Madhërisëm edhe të na pranoj agjërimin dhe adhurimet tona në përgjithësi, si dhe të na mundsoj që në këtë sezon të shpërblimeve të dalim sa më të zellshëm dhe sa më fitimtar e faqebardh inshallah taala. Ndërsa kur jemi tek namazi si shtyllë e Islamit, padyshim rëndësia dhe pesha e Ramazanit në Islam është e jashtëzakonshme, nga se sikur edhe ju bukur e thatë, namazi është imaduddin, është shtylla e fesë, sikur thotë i dërguari ynë, ai i cili përkujdeset dhe e fal namazin, ai është kujdes për fenë e tij, ndërsa ai i cili e braktis apo tregohet i pa kujdesur përballë rëndësisë dhe obligueshmërisë së namazit, atëherë ai e ka rënë fenë e tij. Kur kthehemi dhe e shiqojmë historikun e obligueshmërisë së namazit, fillimisht namazi është një adhurim që të gjithë pejgamberët e Allahut pa përjashtim prej Ademit alayhis salam e deri tek vula e pejgamberisë i dashur Muhamedit alayhis salam, të gjithë pejgamberët e Allahut e kanë falur namazin. Jo këtë namazin me formën dhe numrat e recateve dhe kohët e namazeve sikur ne e praktikojmë, mirë po namazi si namaz, pothuajse të gjithë pejgamberët e Allahut e kanë fal namazin e mëngjesit dhe të mbrëmjes, për mos me thonë namazin e sabahut dhe të akşamit. E pastaj edhe format, edhe numri, edhe koha, aty mund të jenë dallimet dhe janë të ndryshme. Mirë po, ajo që është më rëndësi se gjithë pejgamberët e Allahut i kanë kushtuar rëndësi të jashtëzakonshme lidhjes me krijuesin te baraka wa taala. Ndërsa në kuptimin e historikut ne e dimë se Allahu i Madhërisëm e bëri obligative faljen e namazit në ngjarjet shumë të rëndësishme të fesë tonë, kur i dërguari i Allahut mori udhëtimin lart për në qiell dhe Allahu i Madhërisëm e obligoi të dashurin tonë dhe më pas neve me obligimin e namazit pikërisht në qiell, kur është fjala për ngjarjen e Mirajit. Prandaj edhe ky është një element që tregon peshën e madhe dhe rëndësinë që ka namazi. Nëse ja shtojmë këtij fakti edhe faktin tjetër që Allahu i Madhërisëm me dhjetra herë në Kur'anin famlar neve na bën thirrje për namazin, që ta falim namazin, që të jemi të kujdesshëm me namazin, që ta ruajmë kohën e namazit dhe të jemi tërkohën të kujdesshëm, atëherë edhe kjo e rrit peshën dhe rëndësinë e namazit. Pastaj edhe një numër i madh me dhjetra porosi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thirrjet e tij, pastaj porosi të ndryshme se si ne t'i qasemi namazit, si ne ta kuptojmë namazin në vetjetën tonë, atëherë të gjitha këto tregojnë që pesha dhe rëndësia e namazit është e jashtëzakonshme. Në këtë frymë edhe dietarët islam, kur kanë analizuar dhe kur kanë studiuar qofshin ato vargjet e Kur'anit, versetet e Kur'anit dhe thënjet profetike të Muhamedit alayhis salam për peshën, rëndësinë që kanë bënë me namazin, atëherë dietarët islam kanë ardhur në konkluza dhe kanë konkluduar se namazi është një obligim që nuk i lejohet muslimanit në asnjë rrethon të tregohet i shkujdesur, të tregohet jo serioz
dhe dietarët islam asnjëherë nuk kanë folur për muslimanin i cili pretendon se është musliman dhe në të njëjtën kohë nuk ka asnjë raport me namazin, nuk e fal namazin. Po. Dhe ndërkohë do të flasim edhe për këtë pjesë tek çështja e raportit besimtarit me namazin. Tani Hoxh, na thuaj cili është kuptimi kur flasim për namazin, cili është kuptimi i tekbirit fillestar që e bëjnë në fillim të çdo namazi? Sigurisht se tash kur fillojmë me analizu ato veprimet praktike që janë pjesë e namazit, kur fillojmë tani me analizu që në fakt fillimisht kthehemi ka kibla dhe ka kuptimin e vet edhe kjo. Veprimet, sigurisht, pastërtia, rrobat e pastërta, koha e duhur, të gjitha ato dispozitat që janë të lidhura ngushtë me namazin dhe janë pjesë përbërëse e namazit që namazi pa to dhe nuk ka kuptim. Mirë po, nëse dëshirojmë me marrë dhe me analizu drejt për drejt fillimin apo veprimin me cilën ne e fillojmë dhe hymë në namaz që njihet si tekbiri fillestar, atëherë ky tekbiri fillestar ka një kuptim shumë të rëndësishëm për vetë besimtarin i cili po don me u kyç edhe po don me fillu namazin e tij. Nëse e marrim nga aspekti i fillimit të namazit, sigurisht se ai është një veprim që pas atij veprimi janë të ndaluara gjitha lëvizjet edhe veprimet që kanë të bëjnë apo kanë lidhje me jetën e kësaj bote. Pra është një shkputje. Është një shkputje. Nëse fillojmë me analizu nga ky moment. Pastaj nëse dëshirojmë me analizu edhe veprimi që ndodh, domethënë ne jemi të obliguar që pasi që jemi kthy nga kibla me avdes, është ka fillu koha e namazit dhe jemi të vetëdijshëm për namazin që po e falim që ne i themi e kemi bon njetin, atëherë vetë ngritja e duarve deri në drejtim të fytyrës apo të veshëve apo të kokës si dush thuaj, ky veprim në këtë formë kur ne kështu marrim tekbirin fillestar dhe themi Allahu Ekber, kjo ka edhe një mesazh të fuqishëm. Përpos asaj që ne edhe një herë e pohojmë dhe deklarojmë se mbi të gjitha më i madhi është Zoti Supremi te baraka wa taala, ky veprim në këtë formë e përmban në vetë edhe mesazhin se ne u drejtuam ka Allahu në drejtim të Mekës ka kibla dhe këton anash po e lojmë dunjan, po e lojmë angazhimet, po e lojmë preokupimet, lodhjet, sfidat, sprovat që çdo njeri, të gjitha po e lojmë prapa. Ky është tani një moment, sikur dhe më thonë, nëse mundemi me thonë në kuptimin figurativ, po e bëjmë një shkputje. Sikur po dalim prej kësaj jete të dunjas dhe po futemi në një botë tjetër. Dhe në fakt ashtu është. Në fakt është lidhje direkte. Dhe në fakt ashtu duhet të përjetohet edhe. Dhe nëse kështu përjetohet kaq bukur dhe kaq fuqishëm, atëherë sigurisht se namazi ka me pas një kuptim të jashtëzakonshëm. Dhe në biografinë e muslimanëve të mëdhej, njerëzve të mirë, njerëzve të devotshëm, jo vetëm nuk kam fjalën vetëm për pejgamberët e Allahut, edhe jo vetëm për shokët e pejgamberit alayhisalam, sahabët Allahut qoftë i kënaqur me gjithë ata, po edhe gjitha gjeneratat dhe brezat në këtë drejtim ka përjetime të jashtëzakonshme që ne nëpër librat edhe historinë islame lexojmë përjetimet e këtyre besimtarëve dhe këtyre burrave të mëdhenj me namazin dhe në veçanti me fillimin e namazit apo me hyrjen në namaz. Tregohet në historinë islame për Sultan Fatihun, Sultan Mehmet Fatihu, i cili është edhe ai i cili e ka çliru Konstantinopolin, Stambollin e sotshëm. Tregohet se ai ka pas një lidhje të fuqishme dhe shumë për qef namazin. Dhe tregohet në historinë islame se zakonisht ai kur ka hyrë namaz, kur u lidh namaz fillim dhe ka marrë tekbirin fillestar, çdo herë ju ka diftu çabja. Dhe një ditë, si kemi ditë këtë, si kemi kuptu, një ditë prej ditëve diku në namazin e drekës, ka hyrë namaz, ka provu me u lidh namaz, dhe ja për çudi nuk i ka dëftu dhe nuk i ka dalë përpara çabja. Pastaj ai edhe një herë ka marrë tekbirin Allahu Akbar, 3 herë, në herën e 4 është hesht, e ka vazhdu namazin. Pasi ka përfundu namazi,
njerëzit janë çudit se nuk ka qenë namazi i bajrameve, se ne zakonisht më shumë se sa një tekbir e marrim kur i falim namazet e bajrameve. Qoftë njerëzit u bën kurreshtar në këtë rast. Jashtëzakonisht Se e bëri këtë veprim. Se e bëri. Dhe ata këshilltar dhe njerëzit e afërt e pyetën, i thanë: "Sultan i nderuar, ndodhi diçka që është jo rëndomt me ju?" Thot po, e vërtet, thot se unë jam mësu, dhe tani këtu u zbuluaj sekreti i tij, thot unë jam mësu që kur të lidhem në namaz dhe kur të them Allahu Akbar, e marr tekbirin fillestar, jam mësu që para vetit ta kem çapën gjithmonë. Dhe nuk e di çka ndodhi me mua, nuk e di çfarë gjunoj pas na bë, nuk e di çka pas na lon mungu, nuk e di cili është lëshimi im, dhe prandaj ai në farforme është hidhru, po e them, dhe pastaj edhe ka provu prap edhe një herë derisa nëse muj me thon kështu, derisa o kyç me atë pamje që ajo ka qenë e zakonshme për të, dhe kështu duhet ta kuptojmë lidhjen me Allahun te baraka wa taala, dhe çdo veprim, edhe çdo fjalë që ne e themi gjatë namazit, duke filluar edhe prej këtij veprimit fillestar, që është tekbiri fillestar, ne duhet ta përjetojmë. Duhet të jetë serioziteti jon maksimal. Duhet të jetë koncentrimi dhe prezenca jon shpirtërore, fizike, psiqike përballë këtij momenti dhe këtij veprimi dhe kësaj fjale që ne e themi. Pra vetëm nëse ndalemi tek tekbiri fillestar, pas ka shumë çka të thuhet, sepse është goxha i veçantë. Edhe një detaj, nuk mund të fillon namazi. Nëse ne çdo veprim e bëjmë, në mungesë të tij ne nuk kemi hyrë namaz. Domthonë, veprimi i parë që neve na mundson, nëse mund ta quajmë, ashtu e ka thënë edhe pejgamberi alayhis salam, veprimi i parë që neve na mundson të hyjmë namaz, ta fillojmë namazin, është tekbiri fillestar. Do të hoq këtu edhe një detaj prej detajeve të namazit, kthimi ka kibla, ka çabja në këtë rast, sepse nuk mund të falemi duke kthyer në çfarë do drejtimi. Edhe këtu shkurtimisht na thoni pse është e veçantë kjo pjesë. Sigurisht se edhe kjo do të thotë ka shumë kuptime dhe përmban në vete shumë mesazhe, domethënë drejtimi ynë ka kibleja, respektivisht ka çabja, ka Mekja. Fillimisht ai përjetimi i parë është se ti pa marr parasysh kudo që ti jeton, në cilën pjesë të botës të cilës ti takon, ti gjithmonë orientimi yt edhe ti gjithmonë je i naviguar drejt çabës. Domthonë ty të navigon çabja, kibleja. Pastaj kur kemi të bëjmë me namazin, kjo është tashmë specifike. Se përderisa nuk kemi në namaz, ne në shumë veprime edhe në shumë punë që ne i bëjmë, nuk e kemi obligim dhe detyrim të kthehemi ka kibla. Po e zojmë, nëse e marrim me lexu Kur'an, nuk është detyrim që ne të kthehemi ka kibla. Nëse lutemi, mirë, po kanë thonë dietarët islam, nëse fjala vjen kur don me bë lutje, mirë është që ti të kesh avdes. Lutja mund të bëhet edhe pa avdes. Mirë është që të kthehesh ka kibla, domethënë ato cilat janë gjërat e preferuara. Mirë, po kur jemi tek namazi nuk mund të realizohet vetëm se nëse ne jemi të kthyer ka kibla. Pastaj ne e kemi edhe në popull, dhe kjo është e pranueshme gjithandej prej popullit, ne kur e shohim një njeri i cili ka bën një veprim të papranueshëm, populli i thot, ktheu ka kibla. Domethënë, merre drejtimin e duhur. Nëse ne e shohim që një njeri ka marrë drejtimin e gabuar, në mënyrë figurative i thuhet atij njeri, nga se vetëm drejtimi i kiblës është drejtimi i duhur, është e mbara, është e mira, është suksesi, është perspektiva. Apo e përdorin edhe duhet ta kesh syrin e çabës në atë aspekt, ta kesh edhe në këtë kuptim. Po, tash kjo është një fond që e përmban këtë kuptim, domethënë drejtimi ka kibla nën kupton drejtimin ka hembara, drejtimin drejt asaj ku ka thirr krijuesi ynë te baraka wa taala, drejt atyre veprave me të cilat na ka obligu krijuesi ynë te baraka wa taala. Një veprim që shpesh i kemi dëgjuar hoxhallarët që thonë kulminant, që është brenda namazit, është ramja në sejdë. Çka nënkupton kur ne bëjmë sejdë, hoxh? Sigurisht sejdja është, sikur edhe ju e thatë, është ai momenti më kulmor që besimtari e përjeton afërsinë e tij me Allahun te baraka wa taala, njëkohësisht e përjeton robërinë dhe për uljen, varfrin dhe nevojën e tij të madhe që ka ai për krijuesin fuqiplot. Njeriu
ftyrën e tij, sikur çdo njeri e konsideron shumë të shejtë, e konsideron momentin më të rëndësishëm në jetën e tij. Zoti na rujt kur dikush dikën dëshiron me ofendu, me poshtru, atëherë mjafton nëse Zoti na rujt e pshtyn dikush dikën në fytyrë dhe ai i cili e përjeton këtë nënçmim, çfarë për ulje përjeton. Ndoshta ai do të është në gjendje me përjetu ku me ditë edhe çfarë do lloj dënimi ose sulmi ose ofendimi, mirë po nëse ndodh që ndokush me pshtyt dikënd, atëherë kjo konsiderohet shumë e rëndë, konsiderohet ofendim i papranueshëm. Neve Allahu i Madhreshëm, respektivisht pejgamberi alayhis salam, na ka mësuar që pjesë e adhurimit ton, pjesë e ritualit të namazit, tjetë edhe shkuarja e jon me fytyrë, po jo vetëm edhe me fytyrë, po edhe me gjymtyr tjera në sejdë. Të bim krejtësisht një përulje totale. Përulje, nga se kjo tani ka edhe një specifik. Ne muslimanët, në atë formë, me atë përkushtim, në atë pamje, dhe me ato fjalë të cilat ne i drejtohemi krijuesit në sejdë, nuk i përulemi askujt në jetë, përpos krijuesit te barekuhu te ala. Nuk e ndaluar rrepsisht, nuk lejohet për ulja në atë formë. Madje edhe në forma tjera për ulja nuk lejohet para askujt tjetër. Mirë po, në jetën e përditshme mund të ketë për ulje në shaj respekti. Po e zojmë, nuk është e ndaluar nëse fëmia i bën në dy gjuj prindve të tij. Nuk është e ndaluar. Qoftë shaj respekti, qoftë kur ai dëshiron me u përgjëru mas ndonjë faji që e ka bë me kërku ndjes ku ta diunë. Tash kjo është një raport tjetër mes prindit dhe fëmijës. Mirë po, prindit nuk i bëhet sejdë, nga se prindi mas krijuesit te barekuhu te ala, pozita më e madhe është pozita e prindërve. Nuk ka autoritet tjetër i cili meriton. Prandaj sejdja është e veçantë. Dhe pikërisht momenti i sejdës është ai momenti ku feja jonë neve na mëson që momenti më i afërt që është robi pranë Zotit të tij është sejdja. Aqrabu ma yakunu al-abdu, pejgamberi sa thot, më afërti që mund të jetë robi pranë Zotit të tij është kur ai është në sejdë. Pastaj sejdja gjatë namazit, po sejdja edhe jashtë namazit. Po përfitoj nga rasti, po përfitoj edhe nga studioja juaj. Të këshilloj të gjithë besimtarët dhe besimtarët, duhet ta bëjmë praktik që ne ta lutim Allahun ton në sejdë, jo vetëm kur jemi në namazet tona vullnetare, nafile, po edhe kur ti e ke ndonjë nevojë, kur ti ke një kërkesë dhe dëshiron ti drejtohesh krijuesit, drejt për drejt shkon sejdë. Drejt për drejt shkon sejdë. Pikërisht përvoja e muslimanëve të mirë, të devotshëm, na japin kësi historie të fuqishme. Për shembull, ka pas, po dashur me i përmend me emra, ka pas prej muslimanëve të mirë, të cilët kur kanë hasë në vështirësi, në sfida, thot kam shku në sejdë dhe me qindra e mija herë kam kërku falje prej Zotit tim. E tash në këto momente fiq fare nuk është më rëndësi ti a ke avdes apo nuk ke. Nëse flasim çka është më mirë, atëherë ne e dim. Fare nuk ka më rëndësi ai flasim për sejdën jashtë namazit. Jashtë namazit. Fare nuk është më rëndësi a je i drejtuar ka kibla apo jo. Nëse flasim çka është më mirë, ne e dim çka është më mirë. Gjithmonë po flasim kur ti e ke një nevojë dhe shkon automatikisht ajo nevoja jote shpërfaqet më së bukuri në atë formë. Kur ti i përgjërosh Zotit tënd te barekuhu te ala, je për ul në sejdë dhe madje edhe nëse fillon me çan me denes, dhe je këmbgulës në ato çfarë ti po e kërkon prej Zotit tënd, qoftë diçka që ti po e kërkon apo qoftë ajo që ti je pendu dhe po ndihesh kaq për një veprim. Kjo një lloj sejdë sikur se që e njohim edhe sejdë e falënderimit që bëhet në Po që bëhet në raste të ndryshme. Përmendet thuhet që edhe zemra bën sejdë. Si kuptohet kjo? Po, në fakt çdo veprim në jetën e muslimanit, i cili ndërlidhet me ibadetin në veçantë, po edhe me veprime tjera në përgjithësi, në parim nuk duhet të ndahet zemra prej veprimeve.
në parim nuk duhet të ndahet zemra. Nëse flasim për namazin, atëherë edhe zemra bën namaz. Për pos trupit që ne me trupin ton bëjmë namaz, veprimet caktuara ushtrojmë gjatë namazit, nuk duhet ta përjashtojmë zemrën prej kësaj kënaqësie dhe prej këtij adhurimi. Në të kundërtën, atëherë nuk e di a kam të drejtë, me marr një shembull mund të jetë i vrazhd, çfarë dallimi substancial ka mes lulës së freskt edhe asaj lulës e cila është plastik. Artificiale. Ajo lulja artificiale mund të jetë jashtëzakonisht e bukur. Dhe ndoshta edhe mund të mashtrohemi nga larg se ajo është më e mirë. Apo jo, është lule origjinale. Mund ta kemi atë përshtypje. Po në momentin kur ti afrohesh e prek në radhë të parë, ndjesia jote automatikisht, pastaj provon ti me ndi aromën. Nuk ka aromë. Prandaj, nëse prap kërkoj falje, nuk e di a kam të drejtë me marr këtë shembull kaq të vrazhd, mirë po kështu mund të jetë shembulli i atij njeriu i cili e fal namazin, mirë po zemrën e tij figurativisht e kalon në një kodër, në një lugin, ndërsa ai me trupin dhe mendjen e tij është krejt diku tjetër. Prandaj, ky nuk është ai namazi që Allahu kërkon nga ne. Dhe e kanë thënë dietarët islam. Thot Ibn Taymi rahimahullah, janë dy njerëz, falen në të njëjtin saf, krah për krah, njëri me tjetrin. Mirë po dallimi i këtyre dy namazeve, respektivisht dallimi i këtyre dy njerëzve namazit mes tyre, është sikur se dallimi mes tokës dhe qiellit. Do thot, nga se njëri prej tyre gjatë namazit të tij është i përkushtuar me mendjen, me shpirtin, me zemrën, me qenin e tij në plotni. Ky tjetri është vetëm me trup namaz. Prandaj, nëse ne arrim ta edukojmë në vazhdimsi që edhe zemra jonë të bie sejdë për Allahun, atëherë kjo do të ishte pasuria dhe kënaqësia më e madhe që njeriu mund ta përjetojë. Dhe kjo hoxh, kjo gjendje sa do të ndikojë, apo respektivisht namazi, sa do të ndikojë te besimtari për mbrojtjen nga punë të këqija pastaj. Sigurisht pikërisht një prej fryteve dhe një prej rezultateve të pritshme të namazit është pikërisht se namazi është një mekanizëm i jashtëzakonshëm që ndikon drejt për drejt në sjelljen, në karakterin, në ndërgjegjen, në veprimet e atij që e fal namazin. Në të kundërtën, atëherë ky namaz është sikur sa ai shembulli që e morëm lulja e freskët dhe lulja artificiale. Po, sepse shohim njerëz që falen namaz, por kjo nuk ndikon në përmirësimin e tyre. Ku qëndron problemi? Mjerisht, për fat të keq, neve praktika po na dëshmon këto çka po e thoni ju. Praktika po na dëshmon të kundërtën. Allahu i Madhreshëm thot në Kur'anin famlar, me të vërtetë namazi largon dhe pengon prej çdo pune të ligë dhe çdo pune amorale dhe fjalëve të liga. Në anën tjetër ne shohim në përditshmëri të atill edhe që e praktikojnë namazin, mirë po ja që sjelljet e tyre nuk janë korrekte. Ja që ata gjenden në veprime dhe në momente ku nuk i ka hije një besimtari dhe një namazliu të jetë prezent në ato punë apo në ato momente. Pikërisht është se këta njerëz duhet urgjentisht, me urgjencë, duhet ta korrektojnë vetveten e tyre dhe duhet ta kontrollojnë qasjen e tyre kashi namazit. Bujar, të lutem, nuk kam detyrimisht duhet ta them edhe një gjë. Kam qenë fëmijë dhe më kujtohet një prej imamëve të nderuar atje në qytetin tim, Allahu e mëshiroft, e falem namazin e yatsis dhe po dojmë të ngritemi, dalim nga xhamia, imami në mihrab i tha xhamatit, tha, ju lutem, tha, kam një pyetje për ju. Tha, ne sa dalim nga xhamia, ofrohemi tek njëri tjetri, në shaj respekti i themi shoqit, Allahu kabul namazin në boft. Allahu na pranon namazin. Hoxha i nderuar po thot, a e dini çka i bie kjo? Çka nën kupton kjo kur ne po i them edhe po i urojmë njëri tjetrit, Allahu na pranon namazin. Allahu kabul në boft namazin. Të gjithë mbetëm të heshtur në xhami. Hoxha na japi një shpjegim. Tha, nëse dëshironi me e ditë në thelb çka i bie kur ne pasi ta përfundojmë namazin dhe ofrohemi tek shoqi dhe lutemi që Allahu të na pranon atë namaz, kjo i bie që momentin ti kur e ke fal fjala vjen akshomin dhe ke dal nga xhamia
Nëse ka qenë destinacionit shtëpia, ti në momentin kur shkon në shtëpi duhet të jesh i sjellshëm, duhet të jesh gjithmonë në gatishmëri për nevojat që anëtarët e familjes kanë për ty. Nëse nuk ka qenë destinacionit shtëpia, ka qenë kafiteria, deri rrugën, deri kur shkon në kafiteri, do të jesh i kujdesshëm, syrit do të jetë i kujdesshëm, gjua jote do të jetë e kujdesshme, e kështu me radhë. Kjo nën kupton Allahu ta pranoft namazin. Do thotë, ti ke me vete namazin si një mekanizëm i cili ty do të ndihmon që ti të kesh një vet kontroll. Prandaj, kjo është sfida jonë më e madhja. Kjo duhet të jetë sfida jonë më e madhja, neve besimtarëve, neve namazlive, që të shiqojmë sa po arrin të ketë efekte të prekshme namazi në jetën tonë. Pra, një detaj interesante përmendet vetë kontrollimi. Edhe pas namazit, edhe në këtë rast mund të jemi ndryshe, mund të ndryshojmë për të mirë pas faljes së namazit. Sigurisht, madje më lejo ta përmend edhe një. Pleq ton, babgjysha ton, gjyshet tona, aq kanë pas kujdes të madh. Edhe aq e kanë konvertu namazin në vet kontroll, saqë ata edhe kur ka përfundu namazi, nuk kanë fol asnjë fjalë banale. Madje në rrethana të caktuara, sigurisht ju edhe jeni dëshmitar edhe prej pyetjeve të shumta që besimtarët bojnë, ka dilema nëse përdorin ndonjë fjalë banale, am prishet avdesi. Parimisht dispozitat fetare thonë nuk prishet avdesi. Mirë, po na kemi dëshirë njerëzit të shohim me këtë bindje, me këtë qasje, me këtë standard. Në parim nëse njëri fol fjalë banale dhe fjalë amorale, avdesi nuk prishet. Mirë, po sikur ne ta kemi këtë standard në jetën tonë që derisa ti je me avdes, mos fol gjërat e tilla. Atëherë automatikisht ky avdes po konvertohet në një mekanizëm që ti po ushtron vet kontroll. Ashtu do të ndodhë edhe me namazin. Po. Dhe hoxh, kur flasim për namazin jemi në fund të emisionit, dhe doja një koment tuaj se çka porositi Muhamedi alayhis salam për namazin, derisa kujtojmë se edhe në çastet e fundit të jetës së tij ai e përmendi namazin. Pse kështu? Allahumma salli ala Muhammed. Pa dyshim, duke u nisur nga fakti se i dërguari ynë, i dashuri ynë sallallahu alaihi wasallam, e ka kuptuar më së miri rëndësinë dhe peshën e namazit, sikur edhe Kurani tregon që thot diku 2/3 e natës, më shumë se gjysmën e natës e ka kaluar namaz, çdo natë. Nuk po flasim për namazet ditore, po flasim për namazin e natës, i cili ka qenë për të dërguarin ton obligativ. Atëherë i dërguari ynë e ka nuhat shkujdesin dhe jo seriozitetin që do të vjen prej gjeneratave dhe brezave të muslimanëve, karshi namazit, prandaj sikur transmetohet në transmetime autentike prej fjalëve të fundit, krejt fjalëve të fundit në çastet e fundit të jetës së tij, i dërguari i Allahut ka porosit dhe na ka bërë gjë as-salat as-sala, namazin, o musliman, kujdesuni për namazin, ruajeni namazin, kultivojeni namazin në shtëpia tua, në familjet e juaja. Ajo shoqëri e cila ka kujdesin për namazin, ajo shoqëri e cila e kultivon faljen e namazit, ajo është një shoqëri e mbar. Ajo është një shoqëri e drejtuar ka kible, që falem më herët. Ajo shoqëri e cila nuk çon kokën për namazin. Ajo shoqëri e cila nuk i kushton respekt namazit. Më vije këtë se jemi këtë në fund të emisionit, po babgjyshat dhe gjyshet tonë kanë kultivuar respektin për namazin, nëse kthehemi para 40-50 viteve kur kemi jetuar në kushte të skamjes, në fukarallak, kur s'kemi pas shtëpi, kur s'kemi pas halia, kur s'kemi pas banjo. Në ato kushte të vështira, gjithmonë namazit është kushtu rëndësi. Radh parë duke u kujdes për pastërtinë në shtëpijat tona, për ato qylyma që i kemi pas, i kanë mbajt pastër. Gjithmonë kanë qenë peshkirat e veçantë për me fal namazin, se s'kemi pas segjade, gjithmonë po kthehemi në kohën e varfrisë. Pavarësisht kushteve, ata kanë qenë të kujdesur për namazin. Edhe kur është fal namazin, fal bujar, të gjithë anëtarët e familjes, edhe nëse ka pas eventualisht musafir, të vëgjël dhe të mëj e kanë ditë se gjyshja po e fal namazin dhe e kanë respektu kohën e namazit me një disiplinë, gjatë që sot në kohën tonë frigona që nuk ndodh. Dikush falet në shtëpi, dikush është fal më herët, ai tjetri është duke shiqur televizorin, vullumi i televizorit ku më ditë sa është, por mos më thon mund të ketë muzikë ku ta di unë, domethënë është të zbe respekti,
është rëzbej, respekti për namazin, prandaj ne duhet kthehemi aty te babgjyshat ton, në për fshatra. Kërkoj falje se po e zgjatoj. Në për fshatra tregojnë të vjetrit ton e kanë fal namazin me xhamat në mungesë të xhamive, shtëpitë e mëdha nga se kanë jetuar në bashkallok. 50-60 antar është fal namazi me xhamat, burrat, gratë, fëmijët. Domthon tërkon kujdes i jashtëzakonshëm për namazin këtë popull. Dhe ky kthim në të kaluarën e jep mesazhin e vet me cilin edhe do ta përmbyllim emisionin ton. Faleminderit shumë hoq qeshit me. Zoti ju nderoft, ju faleminderit. Shikues të nderuar, kjo ishte biseda e sotme për namazin, me ne ishte kryemami i PE-s Hoxha Enes Goga, cilin e falenderojmë për këto këshilla. Takojmë emisionet të tjera, mirëmbëjtje.